Keni plane për nesër? Vjen njoftimi urgjent nga sinoptikanët. Dita e diel parashikohet të ketë mot kryesisht të kthjellët dhe vranësira kalimtare. Era do të fryjë me drejtim veri lindje veri perëndim me shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metra në sekond, e cila përgjat vijës bregdetare do të fitojë shpejtësi deri në 12 metra në sekond. Temperaturat parashikohen si më poshtë: zonat malore 5 gradë deri në 17 gradë Celsius, zonat e ulta 6 gradë deri në 23 gradë Celsius, zonat bregdetare 11 gradë deri në 22 gradë Celsius. Ju urojmë një të diel të këndshme. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.